Peke benzem peke. Pasha zyote s'kam pos ma drash. E, po qishë më res, pa t'ja morra që 3-5 sekunda shpia. E, stash, ajse s'jena të punë t'ua. Si s'jena punë t'mija nona jote që 3 o fave dhije. E, s'bre t'a shetë. Bobën e kelon shkeret. E, s'bre t'a... Trina t'u morë me politikë, kishe i kom hyrë politikës. S'pa t'ja morre kelon nonën bobën uni. Po që kije, bre, që kije? Në që kava, s'pa t'ke duhet? A pa t'ke duhet që ani? Që, pa t'ke duhet që ani? Se pa t'ke ka shumë në bëth. Ue, që ani në në tasipa, që t'ne këtë mua ta që në qërë? E, mare rasim, shumë për se më bëjaj.